Unë erdha votova tek qendra e votimit që kam votuar që për herë të parë, ke lagja ime e vjetër. Ka erdha me Livjen, mamën me babin, edhe me Gentin, shokun tim fëmijërisë që kemi qenë 4 vjeç. Qofse s'ke dalë akoma, mos e lë shiun që të dekurajoj. Sigurisht sot është ditë me shi, po pranvera po vjen, do ketë diell javën që vjen, po ndërkohë ti do kesh 4 vite të tjera për të vendosur. Kështu që sot është mundësia që ke për të marrë në punë ata që do flasin në emrin tënd në Këshillin Bashkiak apo në drejtimin e bashkisë. Mos e neglizho, çohu nga shtëpia, qoftë s'ke dalë ende, hajde voto dhe si çdo gjë tjetër, i votimi shijohet më shumë me njerëzit e dashur, kështu që merr dikë për krau dhe hajde voto. Kanë mbetur edhe pak orë, kështu që s'ke shumë kohë për të humbur.